Jo, përshëndetje njerëz, mirë se erdhët te një video e re. Do më thonë, kjo video është për qika. Edhe po, qika, mirë se erdhët te një video e re. Do më thonë që kjo është video që du kush vishet ma mirë fiton. Pas ka na bo që qikën na zë shkona, më jo bash shumë, se shumë nuk ban. Ok, qëta për lojna. Të ndryqëm tash të flakt, pas ka edhe këto flak, mirë. Tash në ndryqëm flakt. Ok. E qëta janë të mira, ama prej se pas ka dhe tjera me kështu shpirim për ftyre. Ja, qëta s'po më pëlqejnë. Ja, pe, edhe se shpirim për ftyre, ama se janë ngjyra të mira, po qëta pja lo se më pëlqej që kjo e mirë. Ok, qëta pja lo edhe për sy diçka më janë drejt mirë, sy ta më jo që kuku, si pa gjëm, jo për qëta jo, qëta për rena. Ok, tash më janë li syt, që kjo e kuqe, po më do të mirë, s'di nëse nuk po vret shumë, se është si. Tash të lina buzë, do me thonë, që kjo është e mirë perfekt. Edhe me ndrejt që t'i qysh si faqet ama të mira, që kjo është e mirë e kuqe edhe s'di. Tash vazhdojna me veshje. Ok, shumë zarë. What the fuck? Se pa lidhje që kjo, s'më pëlqen, po nejse. Pas ka këto, çka ta dënë zemra, që po shihet, ok, mirë. E, po që kjo s'më pëlqen, jo be, s'di qysh pa lidhje, s'pas ka bashtë. Nëse për trupi për rri mirë, ama s'më pëlqejnë mua. Edhe, ku për neve. E, po, me marrë një fustan më mirë, një fustan më mirë me marrë. Një fustana me vesh si që s'më pa lidhje, dhe s'më pëlqejnë. Për të shpak një fustan zi, ah, që pasa zi. Që shpi rena, qëra. Holy creepy. A mos pas ka fustan të mirë, veç që kjo të kaka. Qëra, veç që kjo të kaka e ma e mirë, është po shihet. Mirë. Që pas ka shtikla të zeza. Ok, na i qantë, qantën e zezë, me bo këtë e zezë. E, që kjo është shnu, që ta shnu për mure, që kjo është shumë e mirë, rrim për flok, ma e mira. E, për vezlime, po morëm që ta me vezlu, që kjo është shumë e mirë, edhe po, tash na i pritëm minutat më kry. Më thonë është 15 minuta, edhe pa kryet. I kena kry, i kena kry, i kena bo bukuroshe. Nuk besoj se si ona, nuk besoj që u vesh ma mirë një jona se ona, s'besoj. Nuk besoj që u vesh në i kosh se ona, qështu, të këshyrim tash, kosh, oh, shpak, shpak. Mirë, mos po di, s'më pëlqen diçka pak fustoni. Ja, s'më pëlqen fustoni pa lidhje. A të këshyrim tjetër. Oh, wow, që kjo ekstra mirë, amo, fustoni. Fustoni, po edhe qanta. Ka që ke vesh shumë keq të qik, ekstrem i kanaj. Ok, Holy creepy this, bro. Ik more, a jenë loja, a që po di ku jeti, mërë. Ik more budalle. Sa ka që vesh, mërë. Që më veshë ma mirë. Ok, pres shpak. Unë jam që dhe më dhe bukuroshja. Shikone. Shikone bukuroshen. Ok, që ka shumë mirë. Unë jam dhe më thonë se s'më me thonë më sen. Atë mirë, unë jam e mira, dhe më thonë. Atë tjetër. Holy shit. Oh my god, më trem, dhe më thonë është njerëz. Më trem e vogël, u vesh çto po. Oh my god, një trese që na. Ok, i ka një tash ti. Alo ka? A jo mirë. Ok. Oh my god, oh my god, unë jam e parja. A për njerëz sër? Unë jam e para, po tham se unë më mirë kom dalë, po tham unë, po tham, po tham, që, farë jetë, e unë se, çfarë ecje, do shtë me thonë, një që nëjse, ok njerëz.